Rikthehemi në transmetim të drejt për drejt. Me mua në studio është zoti Zenel Hoxha, kryetari i Dhomës Britanike të Tregtise. Përshëndetje, mirë se vini në Fax News. Përshëndetje, mirë se u gjetëm. Zoti Hoxha, do të flasim për nismën më të fundit të Partisë Demokratike, e cila ka shpallur një platformë si kundër e cilëson ajo për çlirimin e ekonomisë, ku parashikon konfiskimin e parave që burojnë nga aktivitetet e palishme, këtu përfshihen edhe të ardhurat që vijnë nga koncesionet apo partneriteti publik-privat. A është ky një lajm i mirë për biznesin? Sigurisht që është në aparencë, jo në aparencë, por është një mesazh jo i mirë, për arsye se Shqipëria prej 28 vjetësh e ka lënë ekonominë e centralizuar, pra jemi në ekonominë e tregut, pra në ndërtimi i kapitalizmit. Dhe nëse Shqipëria ka një arritje në këto vite, është krijimi një komuniteti ai biznesit në Shqipëri, që është motori i zhvillimit ekonomik të Shqipërisë. Dhe do të gjeja rastin që të apeloje tek të gjithë politika shqiptare që është një aset kombëtar dhe duhet të trajtohet me shumë kujdes. Nëse betejat politike janë të ashpra, siç është aktualisht në Shqipëri, do të ishte mirë që biznesit mos ishte pjesë e kësaj fush beteje, por ata të gjenin alternativa për të ndryshuar zhvillimin ekonomik, pra për rritjen e zhvillimit ekonomik, forma për shtimin e kapitaleve pra në vendin tonë, pra krijimin e kushteve për investitorët si vendas edhe ata të huaj. Shqipëria gjithashtu gjatë këtyre gati 30 vjetëve ka pësuar dhe një deformim demografik, por nëse do të menaxhohesh nga politika e mund të kthehesh në një shans historik për zhvillimin e vendit tonë, pra ftimi pra dhe bashkëpunim me komunitetin shqiptar që banon jashtë Shqipërisë në këto 30 vjet, por siç dihet Shqipëria ka komunitet edhe më të vjetër, pra që është mbi 100 vjet. Dhe të gjithë ata janë, mund të them shumica prej tyre janë biznesmen në vendet ku jetojnë dhe janë të suksesshëm, dhe do të ishte mirë që ata të ftoheshin, të krijoshin kushtet për të bërë bashkë zhvillues të ekonomisë vendit tonë. Këto deklarata në përgjithësi ndodhin edhe në vende të tjera, pra kur për shkak, siç thash, të fërkimeve pra dhe të ndeshjeve politike, por koha, historia ka treguar që ato thjesht janë përdorur dhe mund të kenë patur një efekt në momentin që janë lëshuar pra këto deklarata, por pastaj janë zbehur dhe e kam fjalën kur është marrë pushtetin nga partitë për që kanë lëshuar deklarata të tilla. Sigurisht që në momentin kur është marrë pushteti ato janë treguar më koshient, sepse e shikojnë nga afër situatën dhe mund të them që shumë pak gjëra kanë ndryshuar ose asgjë. Dihet që ka dhe vendime pra dhe ndërmarrje eksesive edhe nga pushteti aktual për sa i përket menaxhimit të ekonomisë të Shqipërisë. Dhe nëse ne kemi probleme pra të zhvillimit ekonomik, duhet të them që është keq menaxhimi që është bërë këtij vendi nga politika shqiptare dhe aktualisht edhe nga qeveria aktuale. Qeveria e Republikës Shqipërisë nëse do të kishte përgjegjësinë e plot, i kishte të gjitha mundësitë që ta bënte vendin tonë një terren mjaft të favorshëm për përthithjen e investimeve direkte të huaja në vendin tonë dhe promovimin e arritjeve pra të biznesit lokal. Mendoj që janë gjetur, pra janë bërë lidhje të shkurtër, pra forma të tilla siç është fokusimi në PPP projects dhe ajo që është shqetësuese, këto praktika janë përdorur edhe në Britaninë e Madhe, disa kanë patur sukses, disa edhe nuk kanë patur sukses edhe atje, por ajo që ne kemi kontestuar si Dhomë Britanike është që në raste të tilla duhet ishte një garë shumë serioze, shumë korrekte, pra me qëllim që të kishte mundësi që të ishte pjesëmarrës edhe komuniteti ndërkombëtar, pra i biznes, pra investitorët e huaj. Se këtu do ndalem pa ju ndërprerë, se ju thoni nuk është e drejtë, po ndërkohë a është e drejtë që të favorizohen një grup biznesmenësh shpeshherë edhe pagar? Kujtojmë raportet e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe BE-s që thonë 1 në 3 prokurime zhvillohen pagar. Është e vërtetë. Aty doja të dilja, thash
Pra PPP projects ndodhin thash kudo, por në vendin tonë nuk janë menaxhuar ashtu siç duhet, duke filluar që nga gara e ndershme, pra është favorizuar kryesisht biznesi lokal, pra vendas, dhe dihet që tashmë Shqipëria dallohet, pra jo në rajon, por më gjerë si një ndër vendet me probleme më të mëdha të korrupsionit, dhe sigurisht që politika e ka shumë të vështirë të bashkëpunojë me një investitor të huaj për një projekt caktuar dhe ku mund shohë dhe interesat e veta, dhe për këtë arsye ka gjetur të vetmen rrugë atë të bashkëpunimit me biznesin lokal. Kështu që sigurisht që ka probleme dhe ato sigurisht i takojnë drejtësisë që t'i evidentojë dhe sigurisht t'i ndëshkojë ato. Partia Demokratike do të sugjeroja që më parë se sa të bënte deklarata të tilla që tingëllojnë si të kaluara më, pra dihet që vende të ndryshme kanë pra në 70 vjet kanë patur shkatërrime nga gjëra të tilla dhe shpresojmë se Shqipëria është demokraci në rritje, por me themelet e saj janë besoj në konsolidim dhe nuk mund të ketë kthim mbrapa, pra në një ekonomi të centralizuar, të kontrolluar etj. Por unë do kisha dëshirë që të shikoje një program të qartë të Partisë Demokratike dhe mundësisht biles dhe hartimin e strategjisë të zhvillimit kombëtar, gjë që nuk ka ndodhur në këto 28 vjet, pra një kërkesë nga ne të gjithë, pra që Shqipëria duhet patjetër të ftojë mendje të ndritura ku të marrin pjesë, sepse ato ekzistojnë qoftë të vendit, por edhe eksperjenca ndërkombëtare, me synim hartimin e këtij projekti madhor, pra strategjik, se ku do të jetë Shqipëria në 5 vjet, në 10 vjet, në 25 vjet, në 50 vjet, sepse të kështu ndodh me vende që janë zhvilluar dhe po zhvillohen. Dhe tjetra është që Partia Demokratike duhet të marrë masa për parandalimin e të gjitha atyre problemeve që ajo i evidenton aktualisht që ndodhin nga qeverisja aktuale. Ajo duhet hartojë ligjet përkatëse dhe të shmangë, si që është rasti, oferta e pakërkuar, pra disa kritere që sigurisht të qojnë direkt në atë lidhjen e shkurtër, pra në atë që tashmë jo vetëm nga Partia Demokratike, por dhe nga të gjithë ne si qytetarë, kemi ato gjykimet tona, pra kontestuese për disa nga këto projekte që janë marrë. Ajo që është më problematikë është që nuk ka një sondim të mirëfillt për shumicën prej tyre. Pra dhe këtu do të sugjeroja Partia Demokratike përmes specialistëve, ekspertëve të saj, duhet të vinte me fakte konkrete, duke argumentuar në detaje të gjitha ato projekte të cilat janë dhënë me koncesion kohët e fundit ose do të jepen. Por thash nga ana tjetër në kushtet e Shqipërisë, ku prezenca e investitorëve të huaj nuk është në atë masë, qeveria aktuale e gjeti si formën më të arsyeshme për të çliruar pra ekonominë, për të bërë të mundur një aktivizim të plot pra dhe të biznesit vendas, sepse dhe ata në vite kanë akumuluar fonde dhe si thua janë klient serioz pra me bankat me të cilat kanë bashkëpunuar, kështu që në një sens thash është një hap që duhet të ndërmerrej pra dhe duhet të ndërmerrej me masë, mund të themi, pra duhet ishte çdo gjë e argumentuar dhe për më tepër dhe që mungon, jo vetëm nga kjo qeverisje, por dhe nga qeveritë e kaluara, gjithçka duhet ishte transparente, sepse ato bëhet fjalë edhe për para publike dhe në këtë rast qytetarët, taksapaguesit, të gjithë duhet të dinë se çfarë ndodh me paratë e tyre. A mund të quhen bashkëfajtor edhe bizneset në këtë rast ku bëhet fjalë për abuzimet me kontratat shtetërore dhe tenderat, sa bashkëfajtor janë? Më lejoni të shtoj se biznesi është, mund të themi, një në momentet caktuara edhe klient që synon pra që të gjejë rrugët e veta për të zhvilluar dhe nëse gjen terrenin, sigurisht që ajo do të veprojë dhe pra kështu që biznesi do të synojë në të gjitha mënyrat për të qëndruar në treg, në qoftë se shikon alternativa siç janë pra PPP projects, edhe ata do të synojnë që të jenë pjesë e këtyre projekteve, por
pjesa më e rëndësishme është që të gjithë duhet u ishte dhënë shansi për të konkuruar për projekte të tilla, jo vetëm me oferta të pakërkuara. Ju vetë në raportet e përvitshme keni theksuar se klima e biznesit në vendin tonë është e keqe. Nuk është kjo një nga mënyrat për ta përmirësuar këtë klim, një nga hapat për ta përmirësuar këtë klim? Nisma. Nisma për çështjen e koncesioneve dhe PPP-ve. Nisma për çfarë po flasim? Përmirësimi i klimës biznesit, që është një kërkesë e vazhdueshme pra e komunitetit të biznesit, konsiston në disa elemente të tjerë, pra siç është paketa fiskale, e cila duhet të jetë konkurruese, posaçërisht me vende që rrethojnë Shqipërinë, sepse aktualisht nuk është e tillë. Ishte deri në vitin 2014, por pastaj ndodhen ndryshime deri në masën edhe 50%. Siç dihet, flitet për një nisëme të qeverisë, pra që don të bëjë ndryshimin përkatës, siç është taksa e dividendit, që don ta ul nga 15% në 9%. Është një lëvizje e mirë, por duhet të shtojmë se ne kemi qenë kundërshtar të flakt ndaj qeverisë për mos ndryshimin e elementeve atraktiv, pra në sytë e investitorëve të huaj dhe atyre lokal, të paketës fiskale. Pra kishte disa elemente që ato nuk duhet të ndryshojnë. Pra ishte 10% taksa e korporatës, ajo duhet të vazhdonte e tillë. Ishte 10% dividendit, duhet vazhdonte, pra mos të ishte kjo lëvizje pas kaq kohësh. Dhe ne e dim të gjithë tashmë, pra është informacioni që disa kompani të huaja që tentuan të futeshin në Shqipëri në këto 4-5 vitet e fundit, bën lëvizjen në vendet fëqinje, pra konkretisht në Maqedoni, dhe një ndër arsyet ishte paketa fiskale. Dihet gjithmonë edhe në këtë studio, nga unë dhe kolegët mbi, është diskutuar prapë edhe probleme të tjera, siç janë marrëdhëniet e komunitetit biznesit me administratën publike, e cila ka shumë probleme. Përsëri duhet i kthehemi Partisë Demokratike. Ajo përsëri duhet të vijë me një platformë të qartë ku të mendojë për themelet e demokracisë dhe të zhvillimit ekonomik të vendit tonë. Dhe siç thash, duhet patjetër që paketa fiskale të ketë një konsensus politik dhe të mos ndryshojë, siç ka ndodhur rëndom në këto 10-15 vitet e fundit, dhe kjo tashmë dihet është një informacion edhe për investitorët e huaj, ku Shqipëria dallohet për ndryshimet frekuente të paketës fiskale. Tjetra, Shqipëria vazhdon të ketë administratë militante. Ky është një problem shumë i madh për vendin tonë. Dhe do doje që Partia Demokratike kësaj radhe të vinte me platformë që unë do të jem për organizimin e administratës kombëtare. Problem tjetër është që të diskutonte për reformat që janë në proces, me fjalë siç është reforma në drejtësi, po ajo administrative, ato tashmë që është shtuar në fjalorin e përditshëm, pra vettingu, që të cilin ata duan ta shtrinë edhe në politik, tashmë ai po ndodh në drejtësi e me radhë, dhe kjo do të krijonte pra mundësinë dhe garancinë për një demokraci më cilësore në vendin tonë, për më tepër edhe zhvillimi ekonomik i vendit tonë do të ishte në rrugën e duhur. Një problem tjetër është që, pra thash, të gjitha kanë efekte direkte dhe indirekte në zhvillimin ekonomik të vendit, pra dhe posaçërisht e komuniteti i biznesit, është edhe divorcimi i biznesit nga politika. Dhe kjo do të ndodhte nëse do të kishte një reformë totale, pra në organizimin politik të vendit, pra duke filluar me kodin zgjedhor, ku tashmë dihet që është një kod mjaft i kontestueshëm dhe që ka dëmtuar rënd demokracinë në vendin tonë. Pra ke vende siç është Britania e Madhe, që vazhdon me qindra vjet, është sistemi mazhoritar i votimit, dhe Shqipëria nuk e ka luksin që të ketë kode të tilla eksperimentale, të cilat i kanë sjellë një dëm shumë të madh demokracisë, dhe përpasoj kanë sjellur dhe këto lidhje të shkurtër, siç përmendet ju më herët, ndërmjet
komunitetit biznesit dhe politikës, pra influenca e dyanshme dhe që rezulton në atë që ne quajmë korrupsion. Po, dhe kjo nuk ndalet vetëm në nivelin e qeverisë, ka edhe situata të tilla me Bashkinë e Tiranës, për shembull, kur një grup biznesmenësh të afiluar me kryetarin e bashkisë përfitojnë tendera dhe leje ndërtimi. Fusha SHPK po diskutohet gjerësisht periudhën e fundit veçanërisht, e cila përfitoi tenderin më të madh Bashkisë Tiranës, që është ai për sheshin Skënderbej, ndërkohë që tashmë po synon të përfitojë dhe teatrin kombëtar. Kjo ndodh me ata që po ndërtojnë tek ish parku i lojrave të rruga Elbasanit e tjerë. Quhet dhe ky një favorizim për biznesin, një favorizim i hapur për një grup biznesmenësh? E thash edhe më herët, është problem i madh pra gara në Shqipëri, pra gara e lirë pra në Shqipëri. Ti kthehemi pra, dihet që nga viti 2007 Shqipëria hyri në rrugën e disa reformave shumë interesante, siç ishte regjistrimi i biznesit, pra one stop shop, dhe u pasua me prokurimin online. Ky mesazh vjen nga investitorët e huaj, se tashmë dihet që të gjithë vendet kanë mundësi që të hapin aksesin pra përmes komunikimit online për tenderimin, pra për prokurimet e tjera. Shqipëria është ai vend që nuk ka shans asnjë huaj që të arrijë të marrë një projekt në Shqipëri përmes tenderimit të rregullt. Pra kjo fatkeqësisht vazhdon të trashëgohet, nuk është puna se po ndodh vetëm tani nga administrata aktuale e Bashkisë Tiranës, por edhe më parë. Pra ne jemi këtu, jetojmë me vite, dim se ç'a bëhet, ç'a ka bërë njëri e tjetri me radhë. Thash edhe një herë, Partia Demokratike dhe politika në përgjithësi duhet bëjë një katarsis, pra një pastrim të plot, nëse një fresh start, nëse duhet të jenë serioz me popullin dhe popullit ju besoj atyre që vërtet ta do të sjellin ndryshime themelore. Edhe një herë thash që biznesi korrekt, biznesi serioz, biznesi që paguan taksat rregullisht, sigurisht që është me probleme të mëdha në vendin tonë, sepse nuk ka mbështetje. Kudo në botë, pra mund të them po flas për botën që zhvillohet çdo ditë, biznesi me administratën, pra me qeverisjen ka marrëdhënie partneriteti, ndërsa këtu shikohet thjesht si një xhep edhe mund të fusësh duar sa herë që të duash në forma nga më të ndryshme e me radhë. Pra edhe ajo që përmendët ju për sa i përket garës dhe projekteve që janë marrë në Tiranë e me radhë, dhe ku fatkeqësisht në këto gati 10 vitet e fundit tashmë kanë krijuar atë, si thua, profilin e tyre disa kompani të mëdha në Shqipëri, dhe unë do të dëshiroja, dhe kjo është një mesazh për ta, do të dëshiroja shumë që shumica prej tyre të paktën të kishin patur një rrugë krejt normale, pra të zhvillimit të tyre, pra të krijimit të këtyre të profilit të tyre, pra përmes një zhvillimi normal të biznesit tyre, jo nga lidhjet e shkurtra që kanë bërë me politikën. Dhe në këtë kontekst atë kthehen në një dëm shumë të madh, pra në një rrezik shumë të madh për ekonominë dhe deri në integritetin e vendit. Dhe këtë duhet ta marrin seriozisht dhe duhet patjetër që të jenë të kujdesshëm dhe të ndalojnë babëzinë, sepse të gjithë qytetarët që jetojnë në vendin tonë kanë të drejtën e tyre legjitime të jetojnë, të bëjnë biznes, të jenë të lirë përmes formave të ndershme, serioze të zhvillimit të ekonomisë së tregut. Ju më herët jeni shprehur për veting në biznes. A përfshin procesi i vetingut në biznes, procesi që ju cilësoni edhe sekuestrimin ose konfiskimin? Thasha është, unë jam këtu për të mbështetur gjithmonë biznesin e natyrshëm, pra natyral, si thuash, pra që funksionon përmes mendjes atij që e ka nisur biznesin. Gjithmonë kam qenë, jam dhe do të jem në mbështetje të këtyre njerëzve që punojnë, luftojnë, sakrifikojnë, sepse të bësh biznes kudo, jo vetëm në Shqipëri, është sakrificë e madhe. Dhe unë kam qenë për gati 30 vjeç në mbështetje të tyre dhe do të jem. Pra, për sa i përket atyre që kanë bërë lidhje të shkurtra me politikën,
mbetet për sistemin e drejtësisë që të gjykojë dhe të marrë vendimet e tyre. Unë e dhash mesazhin tim që ata duhet të jenë të kujdesshëm, sepse thash Shqipëria nuk mund të bëhet vetëm nga 5 veta ose 10 veta, por Shqipëria do ndërtohet dhe sigurisht që e ardhmja është gjithë atyre që punojnë natë ditë dhe seriozisht dhe do ndërtohet nga të gjithë ne qytetarët. Fola pak më herët, do të ishte e mira dhe duhet patjetër 1 orë më parë që Shqipëria të hapë rrugën, të krijojë akses për bashkëqytetarët e vet që jetojnë jashtë Shqipërisë, që kanë me pasion të madh kthimin atje, me pasion të madh jetojnë përsëri atje, jo vetëm në moshën e tretë, por dhe të jenë kontribues pra të jenë aktiv në vendin tonë pra përmes implementimit të projekteve, ideve, të eksperiencave që kanë marrë në vendet ku ata punojnë. Pra Shqipëria ka të gjitha mundësitë që të zhvillohet shpejt, të zhvillohet mirë, sepse është vend i vogël, është me pasuri, është me favore nga Perëndia e tjera. Po, një tjetër problem që lind këtu është fakti që lejet e shumta ndërtimit janë investime që nuk bëhen duke qarkulluar kursimet e shqiptarëve, pra me kredi bankare, por me fonde nga burimet të padeklaruara. Çfarë impakti ka kjo në ekonomi? Thash, çdo lëvizje jo e natyrshme është një goditje, një tërmet për ekonominë, me fjalë, ajo dihet. Kështu që thash, aktualisht vendi ynë është në një mund të them në një shake-up, pra në një tronditje të madhe, pra në të gjitha aspektet. Politika është jo e përgjegjshme, pra jo e aftë për të drejtuar dhe për të menaxhuar këtë vend sipas standardeve që kërkohet për një demokraci moderne, bashkëkohore, por edhe për një ekonomi që zhvillohet në kushtet e një demokracie normale. Thash përsëri të gjitha këto, nëse do të merren seriozisht, pra reforma në drejtësi, reforma në administratë, reforma në sektor të tjerë të rëndësishëm. Reforma siç duhet, sepse reforma thuhet çdo ditë që po bëhen, apo jo? Ne gjithmonë në këtë studio edhe të gjithë ne që e duam vërtet këtë vend, kur flasim për reforma serioze. Është me rëndësi që si proces ka nisur, nuk ka asgjë absolute, sepse thash Shqipëria është një demokraci e re, e mbrisht, pa eksperiencë, plus që ka një trashëgimi jashtëzakonisht të rëndë, pra psiqikisht, pra për atë që ka kaluar populli jonë për 50 vjet, dhe ato sigurisht që do të reflektohen edhe në disa vite që do të vinë. Pra është një gamë e gjerë e arsyeve të këtyre probleme që ne kemi aktualisht, por do të dëshiroja që Shqipëria të hap rrugën për njerëzit që e duan, për njerëzit që janë të aftë, që e bëjnë atë, e ndërtojnë, pra qoftë politikën, qoftë ekonominë e me radhë. Dhe unë jam nga ata që gjithmonë jam optimist, sepse Shqipëria aderon në disa institucione ndërkombëtare, siç është NATO, është disa hapa larg integrimit në Bashkimin Evropian. Shqipëria është në fokusin e vëmendjes të aleatëve tanë të mëdhenj, siç është Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe dhe vende të tjera të demokratike, pra dhe por mbi të gjitha dihet që populli ynë historikisht, pra të paktën në këto 100 vjet gjithmonë ka aspiruar zhvillimin, të ardhmen, më të mirën, dhe uroj që përpjekjet e popullit tonë, por edhe mbështetja e Perëndisë e gjithëve ta çojnë në destinacionin e duhur. Duke u rikthyer tek sektori i ndërtimit, kujtoj këtu intervistën e dhënë nga biznesmeni Samir Mane pak kohë më parë, kur tha për revistën Monitor se nëse të gjitha lejet e ndërtimit do të zbatohen, do të ketë një mbiofertë në treg. Do të thotë kjo që do të shtohen apartamentet e pashqitura, pra ndërtesat e pashfrytzuara, si e shihni në këtë aspekt? Mesazhi im për zotin Mana është që të ndërtojë dhe të zhvillojë dhe uroj që ato t'i bëjë siç duhet, pra sipas kërkesave, sipas asaj që kërkon ekonomia e tregut. Sigurisht që ai është një biznesmen cilësor, por
dhe vazhdon të jetë prezent në disa sektorë të ekonomisë të vendit tonë. Në fakt është një problem se ndërkohë që këtu ndërtohet shumë, ka edhe një hemoragji kombëtare, lëvizje të popullatës jashtë Shqipërisë, dihet që në këto, sidomos në këto 5 vitet e fundit, bëhet fjalë për rreth 300-400.000 veta që e kanë lënë Shqipërinë. Por Shqipëria nuk mund të jetohet vetëm nga ne shqiptarët, ne duhet të hapim, të krijojmë akses edhe për të tjerë që kërkojnë të jetojnë në Shqipëri, konstatohet me kënaqësi që ke të moshës së tretë nga Italia dhe vendet. Është e prekshme kjo se? Po, nga vendet të tjera që duan të kalojnë periudhën e fundit të jetës së tyre në Shqipëri. Shqipëria, secili e di që dhe se jetojmë këtu, është një vend i bekuar për klimën, për ushqimin, dhe mbi gjitha dashamirësia e njerëzve, njerëzit shqiptarët janë shumë dashamirës për këdo, dhe nuk është vlerësuar as shumë kjo, flas nga politika e më radhë, sepse është e rrallë si cilësi, dhe shtohet numri i tyre. Ka kërkesa edhe nga Britania, për nga këto të mboshës së tretë, por duhet krijohen kushte që të ndërtohen qendra përkatëse, ku të jetë infrastruktura e nevojshme, por pse jo dhe këto apartamente që janë ndërtuar, sigurisht që do i vi kohë të okupohen nga bashkëqytetarë që janë këtu, që të gjithë e dim që strehimi është një problem i madh akoma në Shqipëri. Që shteti shqiptar duhet të gjejë alternativa në këtë moment, të bashkëpunojë me ndërtuesit, me sistemin bankar e tjerë, që të gjenden alternativa që këto të okupohen nga ata që janë pa shtëpi aktualisht, me fjalë. Mirë është që të thash Shqipëria të zhvillohet sipas studimeve paraprake, jo thjesht merr iniciativë që unë po bëj këtë pallate dhe shërbimi i real estate duhet merret me studimet, me analizat, me ekspertizat e më radhë, në korelacion me sistemin bankar, dalin këto studime dhe komuniteti i biznesit njihet që shiko se ka ka një inflacion edhe në këtë fushë, dhe sigurisht që ai që i ka parat dhe mendon të investojë, do të mendojë dhe do të ndryshojë atë drejtimin për të investuar. Shqipëria nuk prodhon pothuajse shumë pak gjëra prodhon, industria përpunuese duhet të jetë një alternativë. Po thoni që këto kapitale mund të investohen edhe në fusha të tjera, se për shembull kujtojmë këtu sektorë të tjerë si bujqësia dhe turizmi që kanë ofertë shumë të ulët krahasim me kërkesën, apo jo? Absolutisht. Është kjo një zgjidhje? Po bujqësia është pothuajse e pa zhvilluar fare, e pa organizuar, që ajo meriton disa emisione për të prekur. Ne si dhomë jemi marrë me këtë sektore dhe me turizmin dhe me bujqësinë që në ditët e para, se ka qenë në agjendën tonë, se dhoma ka ardhur me një agjendë këtu, me një program, me një projekt e mëra. Erdhën ekspert në vitin 2004-2005, morëm dhe Ferberët, i dërguam në Britanitë Madhe në aktivitetin më të madh në botë, që është Royal Agriculture Show, mësuan disa, morën dhe eksperiencë dhe sot i kemi në biznes, sepse edhe ju kemi qëndruar dhe konkluzioni i ekspertëve britanike është që Shqipëria e ka shumë të vështirë të zhvillojë bujqësinë, sepse toka është e copëzuar. Dhe apeli ishte krijimi i asociacioneve, me fjalë, jo fjala kooperativ, sepse dihet që u tha Ferberëve në Lushnjë, tha që është një fjalë trishtuese, tha s'duhet ja kujtoj, tha po nuk keni çfarë bëni, duhet organizoni vendosin një emër tjetër, thot po përsëri kooperativ. Koncepti ai është. Dhe tjetër është që qeveria shqiptare dhe ju propozua qeverisë shqiptare që të investojnë në mas për bujqësinë, dhe tha në qoftë se do të kishit një bujqësi konkurruese dhe të bëni të gjitha këto, të sheshoni të gjitha këto probleme dhe të bashkoni fermerët, do të duhen të paktën 2 miliard euro. Pra kjo do të ishte ajo, se thua, lëvizja e madhe për këtë sektor. Pra imagjino se sa nevojë ka për të investuar atje. Tjetër, në sektorin e turizmit është kur janë bërë studime edhe nga vendas edhe të huaj që Shqipëria ka shumë pak shtretër, pra për sezonin turistik. Atëherë janë përsëri 10.000 shtretër që nevojiten, kështu që
Qofse ka apartamente të tepërt, ato mund të konvertohen në hostel, në hotele të vogla e tjera dhe përsëri Dhe thjesht orientimi apo jo? Po. Aq më tepër tashmë alternativat online booking.com, Airbnb e tjerë. Po është një shans historik me fjalë, një fat i madh për gjithë këta që janë të përfshirë në këtë industri. Por ajo që është më rëndësishme është që të krijohet një klim, pra një klim shprese, një bashkëpunim. Politika, siç thash, duhet të jetë patjetër e përgjeshme, pra të ndryshojë mentalitetin, sepse ka shfaqje të autoritarizmit, pra që trashëgohen nga pushtimet turke, nga invazioni serbo-slavo komunist pra për 50 vjet, dhe edhe sot e kësaj dite i ke zyrtarë që sillen kështu si totalisht pa përgjeshme, me atë fytyrën e rrudhosur, të mrullosur. Qytetari, populli ka nevojë që i zgjedhuri, pra gjë që në mas nuk është zgjedhur, sepse thash kodi zgjedhor nuk flitet për zgjedhje të mirëfill nga populli. Pra nai duhet të ndryshojë patjetër ajo, që të zgjidhet njeriu që e do popullin, populli e don atë, është më i aftë, është i përgjegjshëm, komunikon me te si njeri. Në qoftë ka patur raste për shkak që një zyrtar britanik ka kaluar dhe ka patur, si i thonë, straight face, me fjalë fytyrë të dhe qytetari ka reaguar me domaten, çka ka patur, çka kes që nuk thua mirëmëngjes ose, pra janë disa elementë që duhet pse, sepse nuk është i përgjegjshëm përpara popullit, pra vetë sistemi pra zgjedhor në Shqipëri nuk e bën politikanin ose zyrtarin të përgjegjshëm përpara popullit, sepse nuk është i votuar drejt për drejt nga populli. Dhe është një formalitet. Në kuadrin e klimës së biznesit, është pyetja e fundit që po ju bëj. A është në këtë moment perceptimi për klimën e biznesit nga të huajt, kryesisht nga dhoma britanike që ju përfaqësoni, në kurbën më të ulët të saj, për sa i përket perceptimit dhe imazhin në tërësi, përveç gjithë faktorëve që analizuam? Janë në Britani të Madhe është një problem, se thash tashmë media bën punën e vet, pra komunikimi është i përsekonshëm, pra gjithçka që ndodh në vendin tonë, pra menjëherë bëhet e njohur edhe atje, plus ka patur edhe disa shfaqje jo të mira nga komuniteti, nga antarët e komunitetit tonë, pra që janë përfshirë në trafikimin e lëndëve narkotike, njerëzore, me radhë, dhe imazhi i Shqipërisë duhet të them që nuk është në atë standardin e duhet, dhe shumë pak është bërë. Nëse Maqedonia vazhdon me vite e shoh në CNN, me fjalë vizitoni Maqedoninë, investorin në Maqedoni, unë nuk shoh asgjë për Shqipërinë, janë thjesht gjëra sporadike, me fjalë, pra. Pra duhet të ishte investuar shumë në këtë drejtim. Të gjitha problemet e trashëguara dhe të krijuara dhe që krijohen për ditë bëjnë atë që një pjesë e qytetarëve po ikin, një pjesë e qytetarëve përfshihen në këto në këto gjërat, pra lidhjet e shkurtra me radhë. Në total mund të them që është problem imazhi i Shqipërisë, dhe kjo ka ndikimin e vet patjetër edhe tek komuniteti i biznesit, pra dhe investitorëve të huaj. Megjithatë thash, po të kemi garë të ndershme, pra po të jetë çdo gjë transparente, është e mundur që të kemi një prezencë më të madhe të biznesit ndërkombëtar këtu dhe të britanik në veçantë, dhe misioni ynë ky është që pavarësisht problemeve, ne mundohemi që të ekspozojmë në sytë e tyre, jo kështu falso, po të gjejmë vërtet, pra të ofrohet pjesa e mirë e Shqipërisë. Pra ky është misioni jonë, edhe si shqiptarë, edhe si qytetarë, edhe si profesionistë, dhe këtë do të vazhdojmë ta bëjmë gjithmonë. Zoti Hoxha, kënaqësi që kisha në studio. Merci. Shikues të nderuar, shkojmë tani në publicitet, rikthehemi pas pak.